Procesi i shpronësimeve të objekteve publike në Fier ka ndeshur vonesa në përfundimin e shpejtë të procedurave. Shkak për këtë fakt është bërë futja në sistemi e zonave të Fierit nga zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Për krijun e drejtorisë së legjislacionit pranë bashkisë Fier Luan Çala, mosparaqitja e dokumentit të pronësisë bën që procedura të shtyhet në një tjetër afat. Ka një vonesë në pajisjen e në paraqitjen e dokumentacionit të pronësisë. Për faktin se gjatë momentit që zona kalon në sistem nga zyra e regjistrimit dokumentat e pronësisë nuk lëshohen dhe një vonesë që në këtë rast është objektive, procedura e shpronësimit vazhdon pas pajisjes me këtë dokument pronësie. Bashkia Fier merret edhe me shpronësimet e viteve të kaluara, disa objekte për cilat dokumentacioni aktualisht ndodhet në Ministrinë e Brendshme, por nga ana e tyre na kërkohet një rifreskim ose një vendim tjetër i Këshillit Bashkiak. Nuk mund të vazhdoj procedurën nëse nuk paraqiten certifikata e pronësisë. Në Fier ka një numër të konsiderueshëm objektesh që pritet të shpronësohen, vlera e të cilave është përcaktuar nga qeveria në bazë të rrethëve. Shpronësime do të mbulohen nga fondet e Bashkisë së Fierit.